Zbulimi. Ky është titulli i shfaqjes që ka çelur si pari në sezonit teatror në qytetin e Fierit dhe ka sjell pranë teatrit Bylis, Artë dashës si Fierak, një dramë me nota të forta humori dhe ironie. Kështu mund të përkufizohej më së miri tematika e shfaqjes. Salsano Rapi dhe Flobenca Bezati në rolet kryesore fituan simpatinë dhe duart rokitje të publikut. Sipas regjisorit dhe aktorit Salsano Rapi, vepra autorit John McCann sjell në vëmendje marrëdhëniet familjare. Komunikimi është sipas tij fjala magjike që përcjell mesazhi veprës për të patur një familje sa më të shëndetshme. Ky është një problem familjar, do të thënë çdo familje sot ka probleme të tyre të mëdha apo të vogla. Edhe kjo shfaqje është pikërisht në thelb ka familjen dhe ajo që i mungon familjes sot është komunikimi. Mungesa e komunikimit bëri që kjo familje të ishte gati e shkatruar. Dhe ky është një mesazh që për të gjithë ata që duan të kenë një familje të shëndosh, duhet të flasin me njëri tjetrin, të komunikojnë edhe të shprehin ato që kanë, se kështu martesa e tyre do jetë e sigurt dhe jeta do jetë më bukur. Për drejtoreshën e Qendrës së Artit dhe Kulturës pranë Bashkisë Fier Adriana Mile, ky sezon teatror do të vijojë deri në fund të muajit tetor. Pjesët e tij do të jenë 11 shfaqje, një pjesë të cilave premiera, por sipas saj janë përzgjedhur disa nga shfaqjet më të mira për të gjallëruar jetën kulturore në qytet. Do të mbushin për disa muaj radh jetën kulturore në Fier, duke filluar nga mbrëmja sotme deri në fund të muajit tetor që finalizohet me festivalin kombëtar të aktrimit popullor. Bëhet fjalë për 11 produksione, të cilat janë shpallur fituese në thirrjen për aplikim për mbështetje financiare nga Bashkia e Fierit. Festivali i aktrimit finalizon gjithë sezonin teatror në fund të muajit tetor. Zakonisht sipas traditës bëhet fjalë për 7 ditë teatrore. Sezoni teatror do sjell në Fier imagjinë arti skenik dhe artistët më të shquar shqiptar.